Në vijim të punës për goditje në aktivitetit kriminal të dhënjes ndim shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt fitimit, në bazë dhe të informacioneve të marra në rrugë operative se një shtetas po transportonte në mënyrë të kundërligjshme emigrant me automjet, njësia e policisë rrugore për sigurinë autostradës Milot Morin në bashkëpunim me komisariatin e policisë të Mirditës dhe seksionin për hetimin e trafiqeve në drejtorinë vendore të policisë së Lezhës kanë organizuar më njëherë punën duke finalizuar operacionin policor të koduar rruga e gabuar. Si rezultat i këtij operacioni në autostradën Milot Morin, shërbimet e policisë kanë identifikuar dhe ndaluar automjetin furgon me drejtues shtetasin me inicialet S.O. 35 vjeç banues në Kosovë, për veprat penale dhe një ndim për kalim të paligjshëm të kufirit dhe prodhim dhe shitje lëndëve narkotike. Pas kontrollit në këtë automjet, shërbimet e policisë kanë gjetur 31 emigrant nga vendet MENA, të cilët 35 vjeçari po i transportonte në mënyrë të kundraligjshme kundrej pagesës 900 euro për person. Gjithashtu gjatë kontrollit fizik të shtetasit me inicialet S.O., shërbimet e policisë gjetën edhe një sasi të vogël lëndë të dyshuar narkotike cannabis sativa, e cila u sekuestrua në cilësinë e provës materiale së bashku me automjetin me të cilin transportoheshin emigrantët, një aparat celular si dhe një shumë parash. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Lezhë për veprime të mëtejshme.